Autoriteti Rregullativ i Hekurudhave gjatë vitit 2018 ka shfrytzuar rreth 302 mijë euro, saktësohet në raportin financiar. Buxheti ka aprovuar pas shkurtimeve buxhetuar ishte 364.314 euro, buxheti i shfrytzuar është 301.835 euro. Në përqindje buxheti i realizuar është 82 presje 85%. Zyra kombëtare e auditimit vlerësoi se autoriteti rregullativ i Hekurudhave i ka zbatuar të gjitha rekomandimet e kësaj zyre. Pesë rekomandimet të gjitha janë zbatuar nga Agjencioni Rregullativ i Hekurudhave. Për këtë vit nuk kemi identifikuar asnjë çështje për të raportuar në raportin e auditit. Kryetari i Komisionit Parlamentar të Bugjetit dhe Financave, Lumir Abdigjiku, kërkoi sqarim se pse në raport nuk është bërë planifikimi në bazë të nën kategorive bugjetore. Çdo raport i ka është kategoritë kryesore, po i ka nën kategoritë pjesë të kësaj kategorie kryesore. Dhe po çdo nën kategori kërkohet të bëhet prezantimi planifikimit, dhe më pas tregohet sa keni shpenzuar për secilën nën kategori. Thesorët janë të paraqitur gjitha planifikime edhe për nën kategori, po na kena vlerësuar në kategori. Nuk është e juja me vlerësu, e juja është me vlerësu çka kërkohet prej komisionit, e më pas e jona është me vlerësu a prezentona apo jo. Kritika e deputetit Abdigjiku u përkran nga deputetja e PDK-s Safete Hadërxhonaj, kërkoi plotësim të raportit financiar duke i përfshirë edhe shpenzimet për nën kategoritë. Ju duhet me plotësu raportin financiar edhe me shënime me dhënat planifikuara, para se me dërgu në raportin në kuvend. Ndërsa deputetin nga radhët e LDK-s Naser Osmani e quajti lëshim teknik mos përfshirjen e shpenzimeve për nën kategoritë në raportin financiar. Nuk po do të shme diskutuar rrëth kësaj, se vëmë do këtë një lëshim teknik, sepse planifikimi është bërë momentin kër ne kemi aprovu bugjetin, edhe a bugjetin ne kemi aprovu në pas këti planifikimi. Pas këti diskutimi, Komisioni Parlamentar i Bugjetit dhe i Financave e miratoi raportin vjetor financiar të Autoritetit Rregullativ të Hekurudhave për vitin 2018. Po ashtu, Komisioni Parlamentar i Bugjetit dhe i Financave miratoi edhe raportin financiar të Këshillit për Trashëgimi Kulturore dhe raportin e Akademisë së Drejtësisë për vitin 2018.